Hei, përshëndetje, shikoni se çfarë kam këtu. Hei, fëmi, kam një zjarë fikse dhe një eskavator. Po, hei, shikoni, kjo zjarë fiksja është me ngjyrë të kuqe dhe ka 1, 2, 3, 4, 5, 6 rrota. Është një makinë shumë e madhe. Ej, fëmi, a e dini se për çfarë shërben zjarë fiksja? Po, për të fikur zjarin. Sa herë që diku ka rënë zjarë, zjarë fiksja vjen me shpeci. Ngren këto shkallët e mdhaja këtu. Shkoni si ngrihen këto shkallët. Merdëm, mos u friksoni, sepse xhaxhi i zjarfikës po vjen. Hey, Kalamaja, shikoni se ku kam ardhur sot. Hey, kam ardhur që të vizitoj zjarfiksen. Wow, shikoni sa makine madhe që është, fëmi. Hej, fëmi, ju nuk e dini, por neve zjarfiksja në ndimon për të fikur zjarin. Po, zjarin që bie në përpyje, ose zjarin që bie në për apartamente, ose kudo. Hej, gjatë zjarfiksi, wow, shikoni si është veshur gjatë zjarfiksi, çfarë janë këto? Ta janë rrobat e zjarri që shkën në një zjarë, në pyje, në apartamente, kudo që ka. Do më thënë, këto robot nuk i dikë zjarë, janë kundra zjarët. Skafanta, vendosim skafantën ku ikim në zjarë. Wow, shikoni fëmi, kjo është skafanta, është e fort, sepse kjo në ndimon që mos në bie gjërat në kokë. është e fort dhe është në gjyre barë. Edhe do rezët kundra zjarët që... Wow, shikoni, wow, dy doreza, të cilat ne i veshim dhe në ndimon që mos në digje dora ku ndërhyem të zjari. Shikoni, fëmi, është në gjyre kuqe dhe në gjyre zez. Një, dy doreza, shumirë gjëzë zjarfiksi, edhe këto këpucët janë të forta kundra zjarë. Kundra zjarë, me këta robët, hynë në zjarë, janë kundra zjarë, si patalonët, si gjubi. Në regu, po të lutem, unë kam shumë dëshirë që të më shpjegosh akoma më shumë për zjarfiksen. Ku është depozita e ujit? Depozita e ujit e kemi mrapa. Okej, shkoni ju për para, po ju ndjek. Ej, shikoni, zjarfiksja është në gjyre kuqe, si syzit e pipit. Do kënaqemi sot. Kjo është pompa që japim ujë tubëve për të luftuar zjarin. Wow! Ej, shikoni! Kjo është pompa dhe këtu pompa je fuqi ujë që të shkoj lartë. Tubëve tej. Ku janë tubat? Ja, kjo është barabani që ne luftojmë zjarin. Me këte luftojmë zjarin. Ej, Kalamaja! Shikoni! Jam duke fikur një zjarë! Mos kini fri, është pipi dhe gjatë zjarë fiksi. Ja si më lija dhe tja. Po. Wow. Hej, shikoni. Shikoni. Ta e në tubët që luftohet zjarri me këta tubët. Wow. Shikoni fëmi sa tubët e gjatë. Këto tubët lidhin këtu. Edhe pastaj zjatët deri tek shpia ku ka rënë zjarri dhe fikim zjarrin bashkë me xhaxhin zjarfiksin, i cili na ndihmon për çdo gjë. Ej, xhaxhi zjarfiksi, po depozita ujit është këtu brenda? A ti ku mbahet gjithë uji? Depozita është këtu brenda. Është këtu brenda. Kjo pjesa këtu brenda është depozita ujit. Kompletojnë fikset e zjarrit me shkum. Këta janë me shkum këta fikset, përdoren në për banesë. Shumë bukur. Hej, fëmi, shikoni, kjo është një makinë shumë e madhe, e cila ka 4 rrota të mëdhaja. Hej, ati përsërisim së bashku. 1, 2, 3, 4. 4 rrota të mëdhaja. Shikoni, ngjyra e zjarfiksës mos harroni, është ngjyrë kuqe. Dhe zjarfiksja si bën? Ui, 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 ui. Ej, gjëgjë zjarfiksi, do t'ypim edhe pak të gabina zjarfiksës? Pa tjetër.
Kjo është ku avem në rast të zjarri që shkojmë në zjarr në banesë. Wow! Kjo është oksigjen? Oksigjen për të futur në banesë. Hey, fëmijë, shikoni! Kjo është bombla e oksigjenit e cila mbahet këtu në shpinë. Ja, Gjatë zjarr fiksi, ma vendosni mua? Ja, i së kam futur këtë. Futur dhe... Hey, shikoni, jam gati për të shkuar, për të fikur një zjarr, për të shpëtuar një familje bashkë me Xhaxhi Zerfiksin. Shikoni, kam bombën e oksigjenit. Në rregull, shumë bukur Xhaxhi Zerfiksi. Hey, si që shikoni fëmi, jam duke eksploruar të gjithë zjarfiksen. Tani do të shkojmë aty të gabina, atje ku ndizin ato butonet që fillojnë bën zjarfiksja. Ui, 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 ui. Hey, a do të zjarfiksi, unë po hypi këtu. Hey, shikoni fëmi, shikoni, jam brenda në gabinën e zjarfikses, bashkë me Xhaxhi Zerfiksin. Hey, hapuni se jemi gati për të shkuar në një mision. Ku është kjo? Dëgjoni! Hey, hey, fëmi, një, dy, më dëgjoni, hey! Hey, Xhaxhi Zerfiksi, ku është sirena, ku është type? Keni frikë se jemi duke ardhur në shpejtësi. Hey! Hey, fëmijë, kjo ishte aventura jonë e bukur në zjarfikse. Kemi mësuar shumë gjëra të reja. Hey, mos harroni, në ndishti në puntatën e radhës. Miru pafshim, pip pip. Kalamaja, wow! Hey, shikoni se ku ka ardhur Pipi sot! Wow! Ndodhem në një kantier ndërtimi! Hey, këtu ka vetëm mjete shumë të mdhaja! Ky është një fadrom! Një fadrom e madhe! Hey, shikoni se sa goma të mdhaja ka! Kjo ka 4 goma! Wow! Ej, kjo goma është një soj sa Pipi! Ej, shikojeni këtë këtu! Ej, Kalamaja! Kjo është shumë e madhe! Këtu brenda mund të futet gjitha i dhe! Futet brenda tek dheu dhe wow! Ngrihet lartë! Dhe pastaj dheu në marim dhe e hedhim mbi një kamion! Ej, Wow! Hey, shiko se ku kam hypur! Eja, tani do ta mbushim kovën plot me zhavor! Hey, hapu se do marim zhavorin aty brenda! Pip pip.
se harrova. Ej, mos harroni, duhet të na ndiqni në kanalin e Bang Bang në digital, gjithashtu dhe në YouTube. Duhet të shkruani atje P-I-P-I Pipi, miru papshin, pipi.